Përnder të jetëve të humbura në tragjedinë e Farkës, në të gjitha ndeshjet e kampionatit shqiptar të futbollit do të mbahet 1 minutë heshtje. Kjo është vendosur nga Federata e Futbollit në respekt të 16 viktimave. Kjo javë shënon edhe fillimin e fazës së tretë të kampionatit. Disa ekipe do të paraqiten me mungesa. Partizani do t'i mungojë në ndeshjen me Beslidhjen Bledi Shkëmbi me 3 karton të verdh. Elis Bakaj do të mungojë për 2 ndeshje pasi ka 6 të tillë. Tirana me Flamurtarin nuk do të ketë Klodian Duron i ndeshkuar me të kuq në ndeshjen me Partizanin, si dhe francezin Loren Molebi me 3 të verdh. Dinamo duket më pak e ndeshkuar, a mungesa e vetme është Goran Vincetic,